Kryetar Zoti Dogjani teksa prezanton kandidaturën për primaret. Të mira njëri me tjetrin. Kanë krijuar miqësi dhe i gjenden njëri tjetrit në kohë të mira dhe të vështira. Unë vetë kam lindur në Kuks dhe jam rritur po atje. Dhe kam një lidhje për një kohë gjatë me qytetarët e Kamzës dhe Paskuqanit, me histori të gjatë shërbimesh individuale dhe aktivitete politike. Në zgjedhjet e vitit 2013, por dhe në zgjedhjet e vitit kaluar, demokratët, qytetarët e Kamzës dhe Paskuqanit, më besuan duke më votuar masivisht si kandidat i Partisë Demokratike për në kuvendin e Shqipërisë. Kjo më ka inkurajuar dhe më ka nxitur që sot unë të shpall zyrtarisht kandidaturën time për kryetar të bashkisë së Kamzës. Lërsimin që më kanë bërë me votë, dëshiroj t'ju akthej me punë, duke ju afruar kohën dhe shërbimin tim në interes të çdo demokrati e qytetarit Kamzës dhe Paskuqanit. Në Kamzë, Partia Demokratike ka punuar shumë. Janë bërë rrugë, kanalizime, ujësjellse, por ka akoma shumë për të bërë dhe kjo është arsyeja tjetër që unë kam vendosur të kandidoj për kryetar të bashkisë Kamzës. Së bashku, do t'a bëjmë Kamzën dhe Paskuqanin një qytet evropian, një qytet model, një shembull pozitiv, një qytet ku të vinë dhe të marrin shembull dhe të shohin se si qytetarët e Kamzës kanë ditur dhe kanë ndërtuar një qytet me standarde dhe jo siç është ndërtuar në Tiranë, e cila sot po bëhet e pabanueshme. Të rit, familje të tëra janë larguar e po largohen për ditë nga Kamza e Paskuqani, duke rrezikuar jetën me gomone për shkak të pamundësisë për të gjetur një vend pune. Shumë familje në Kamzë dhe në Paskuqan nuk kanë mundësi të kalojnë muajin. Me ato pak të ardhur që kanë, pensionistëve nuk ju del pensioni me blera si lashtë. Janë prishur 5 shkolla në Kamzë e Paskuqan. Fëmijët së rrollatës tani në shkollën në tjetrën pa transport, duke rrezikuar të ardhmen e tyre. Ka rrugë pashtruara, mungesë kanalizimesh, mungesë parkingesh, si dhe qendra shëndetësore në Bulqesh është kthyer në stall baktish. Mungesa e ujit pishëm e shumë probleme të tjera. Vizioni im është për një qytet më të sigurt, të pastër, të zhvilluar, ku ekonomia të rritet për gjithë, ku fëmijët tanë të rriten të shëndetshëm dhe të suksesshëm në shkolla, ku familjet të mos kenë nevojë më të emigrojnë dhe të rrezikojnë jetën e tyre, por të jetojnë me respekt dhe dinjitet në vendin e vet. Vizioni im është që me punë ta bëjmë Kamzën një qytet evropian, me mundësi e hapësira të barabarta për gjithë, me parë qelulishte, shkolla e qerdhe, rrugë me standarde cilësi të lartë, do të krijojë një mjedis miqësor për biznesin dhe sipërmarrësit. Do të bëj gjithçka, do të bëj çmos duke krijuar mundësi e hapësira të rive që janë larguar, por të kthyer në atë dhe, për të investuar dhe krijuar bizneset në vendin e tyre. Do bëjmë çdo gjë që edhe shtëpia e fundit në Kamzë dhe Paskuqan. Ndërkohë që vjen deklarata e zotit Dogjani nga selia e Partisë Demokratike, do të ndjekim tani kryetarin e bashkisë.